Unë kam kohë që nuk merrem si mbar me akuzat dhe me tellallët e panumër të gojës hapur sfundmi edhe në formën e një 7 penxhereje në katin e 8. E kam bërë në gjuhë huaja kohët e fundit, kur mbetjet toksike të gojës septike janë eksportuar jashtë, siç ndodhi me programin skifoz të Raj Treshit, po jo vetëm, ku unë nuk dola për të mbrojtur veten në Itali, po për të mbrojtur nga helmi i asaj goje shqiptarët e Italisë dhe dinjitetin e Shqipërisë. Mjaftohem hera herës me padit në gjykat, ku deri tani goja 7 penxhershe me gjatë tellall të zellshëm të saj këtu janë shpallur shpifës me vendim të formës prerë dhe gjyqet vazhdojnë. Por, duke qënë se këtu këtë rast luhet jo me mua, po me nervat dhe me ndjeshmërin njerëzore të shqiptarve, të cilve tani po u flitet për Shqiprinë si një gropë mbetjesh të rrezikshme, nga ku po dëmtohet dhe shëndeti i Kinës, kam detyrimin që të sjell për publikun disa fakte të thjeshta. Pastaj sigurisht vetëm hetimi në vazhdim mund të japë një përgjigje konkrete dhe përfundimtare për këto dy raste të përfolura. E para, a është kryer eksport i mbetjeve të rrezikshme? Sipas dhënave të bëra me dije publikisht, në çdo deklaratë dhe në çdo dokument të paraqitur nga subjektet private si pjesë e procedurës eksportit, është shumë e qartë se eksporti i madhrave në fjalë nuk është eksport mbetjesh të rrezikshme. Gjithashtu, praktika doganore e këtyre eksporteve ka të bashkëngjitur certifikatën analizës mallit nga laboratori i një vendi të Bashkimit Evropian, i cili konfirmon deklarimin e subjektit. Në të dyja rastet, ati transportit nga Elbasani drejt Tajlandës përmes Durrësit dhe ati nga Kosova drejt Kinës po përmes Durrësit, mallrat e deklaruara si okside, hidrokside hekuri apo koncentrat zinku janë transportuar nga porti i Durrësit drejt porteve europiane me të gjithë dokumentacionin përkatës përmes linjave kontejnerike ndërkombëtare me një reputacion të padiskutueshëm në botën e transportit tërë, kanë qëndruar dhe janë magazinuar përkohësisht në vendet e Bashkimit Evropian, ku askush nuk i ka penguar. Më pas, janë lejuar të vijojë normalisht itinerarin e tyre. Nga verifikimet e proceseve logjistike të këtyre dy ngarkesave, si edhe të ngarkesat në gjashme të kaluarën, mallra me klasifikim të tillë nuk konsiderohen si mbetit rrezikshme as në katalogët evropian, mbi të cilat bazohet dhe procedura mjedisore dhe doganore në vëndin tonë. E njëta gjë vlen edhe nga pikpamja e legislacionit portual dhe të transportit detar. Këto mallra nuk bëjnë pjesë në kategorizimet e parashikuar në kodin ndërkombëtar detar për mallë të rrezikshme. Prandaj, normal, si gjithmonë, edhe aludimi për mosveprim të administratës portuale apo asaj detare, në rastin më të mirë është alogjik, ndërsa në rastin më të keq, që fatkeqësisht është dhe ky rast, kemi të bëjmë me një aludim psikopatologjik, i artikuluar fatkeqësisht jo nga institucionet apo organizatat ndërkombëtare, po nga të njëjtat burime ndotëse të Tiranës politike dhe mediatike. Vazhdojmë. Edhe sikur këto mallra të deklaruara të ishin të rrezikshme, transporti i tyre në rrugë detare nuk është asesi i ndaluar as nga legjislacioni kombëtar, as nga i ndërkombëtar. Përkundrazi,
mbetjet teknologjike apo industriale, transportohem rëndom në rrugë detare në të gjithë rruzullin toksor.